E kishin kidnapu vllaun e Dafinës. Jo vëllai, kush more? E kom zbulu, po as vet nuk po muj me besu. Po kush o burrë? S'muj me të kallzu kush. E din edhe ti mirë kush. Qaj që o rras borxh te ti deri n'fyt. E po kqyr me kidnapime me u la. 50.000 euro i kish lyp. Kur bre? Pro më kish bo vaki, edhe i kish thonë për 48 orë që s'i bini paret, ja u mys djalin. Ku, ku, që i paska bo vaki? E, apo më në di bre jeton, kush o bre ky shpirtlig? Më marrë me fëmija jeton, katastrofë. E mora vesh kush. Ha? Pej burimeve të sigurta më thanë Besniku me njerëzit e tij. Ça je bre tu thonë? Jo ban, vëllai ban. Ai djalë te këtu rros borxha. Pa, pa, pa. Edhe ka gjetë mënyrën me ju hakmarr ish femnës vet. Po, po. Ja, ja, ja. U, u prish dyjaja. Ça s'ba vaki?